Tobie mjaqë ka jonaj vendis ka nam hë, kënë në temp. Isi apo e kuri prime më lengi rje lajt me. Ore sep në be loko ko më legi. Jo lëki në be loko ge unë ko më legi. Ore unë një sebi strike për iska result. Ana us kër dhja jajega. To jis jisko participate karna hai wo kar sakte hai. Aur like aur share kare. Aur iske saath hi game khelte hue upar ke reward jeete ja sakte hai. Aasan game mein khelte bhi sakte ho. Like aur share kare dafa.